homër dhjetare, e thekimi dhe më të një person që tu është vetë personi i prezentuar. Është self, ato e biografi. Në ndihem dhe më të një komod, në të pavit që unë jam introvert në artë, por extrovert në jetë përgjithme. Dhe besoj që në base në gabim, po së vjetë quaj. Extrovert në jetë përgjithme, por introvert në artë. Jam një sakë me. Shumë një sakë. Shumë një sakë. Shumë një sakë.